Shikues të ABC-s, një përshëndetje të gjithëve. Ky është Newsari, unë jam Fabela Hoxha, do të jemi së bashku me zhvillimet më kryesore të deri tanishme. Flet për herë të parë Erjon Sinani që i vrau vëllai grua në shtëpi në mes të natës ndërsa i punonte me taksi. Ngjarja rënd ka ndodhur të shtunën në kryeqytet, ndërsa vetë Erjoni rrëfense. Këtë lajm të hidhur ai e ka mësuar përmes një mesazhi, ndërsa gjithashtu ka deklaruar se gruaja e tij dhe vëllai nuk kishin pasur asnjëherë konflikt. Ai thotë se fëmijët i ka larguar nga shtëpia dhe i ka dërguar tek prindrit e gruas. Me lot në sy dhe i tronditur nga ajo që ka ndodhur, Erjon Sinani, bashkëshorti Migenës, që u vra nga kunati në banesën e tyre në Shkoz, rrëfensi mori vesh lajmin e kopshëm. Në një intervist ekskluzive për ABC News, a i thot se ishte në pun në orën 4 të mëngjesit të së shtunës, kur mori telefonatën nga prindërit. Ishte në pun, po punoja. Edhe merë mesaj nga prindit, ishte në ratë telefonit, mirë po linjat nuk punonit. Erin dhe zonë erë dhe mesaj, i pyta, që ka nëthë, ataj e modhe. Ataj e modhe. E në vratë dy vetë shpiton. Hajde shpit. Me vratë në shpi, që atë shifshë, policia. Gjak, vllajin shtrin tokë. Es... Ju nuk keni pas konflikte më parë me vllajin? Ja, ja. Si ka qenë gjendja e tij? Gjendja e tij normale, ka qenë dikur, domethënë pak me depresion, por ka qenë mirë kohët e fundit. Erjoni thotë se ishte i detyruar të punonte turni tret si taksist, për të siguruar të ardhurat familjes dhe dy fëmijëve të mitur. Punonte natën për fëmijët. Dy fëmijët e vegjël duan shërbim me ditën. A kështu që sakrifikosh. Po më nosh me mbret 2 çika lek. Me siguroi jetes më të mirë se këto shtëpi janë ndërtu nga vitet 60 në shumë të amortizuar. Të nga momenti në moment mund të shemi një tërmet lart qoft, sheshohet komplet. Njëris na ka ardhur na pa më na thon si i keni hallet, më pani me kontrollu shtëpinë të inxhinier, ja, ja. Asnjë. Mendon se kushtet e vështira që ju jetoni e ka çuar edhe Rolandi në këtë akt? Ose di për zonën dhe ajo, ti që temë. Rolandi a punonte? Pa, Rolandi punonte. Punonte dhe shumë punonte. Për të siguru lek, për të ndryshu jetesën, të jetoshim pa lekështirë, pa këshu, si arritit. Familja Erjon Sinanit jeton në kushtet tepër të vështira ekonomike, me dy prindër të moshuar e të sëmur, në një banesë të amortizuar e në pamundësi për të pasur një shtëpi të re. Me zërin që i dridhet, ka një apel për ndim për dy fëmijët e mitur. Pa apel, mund dhe që shpi me jetu normal, pa dhe më s'kejmë lakështirë. Ata fëmijët më smurën. Sa vjetë dimër e këto fillo direkt lakështira. Ftofen ata smurën, një e dy në spital. Me njerëzit e Migenës ke komunikuar, të kanë dhënë mbështetjen e tuaj? Mbështetjet plotë. Mbështetjet plotë. Ata kanë tani. Humbje së bashkëshortes dhe vëllait të tij në rrethana aq tragjike, as sot nuk i jep dot një përgjigje. Nuk e di se si çast momente, nuk e di se si ndodhi. Arrestohen nga policia e Elbasanit 3 persona dhe një tjetër shpallet në kërkim. Ata akuzohen se kanë kërcënuar një biznesmen se do ta vrisin atë dhe familjen e tij nëse nuk tërhiqen nga gara për një tender publik. Sipër marrëse e kishte biznesin në Cerrik, ndërsa tenderin e kishte fituar në Tiranë. Eral Myftaraj është biznesmeni që është kërcënuar me jetë nga një tjetër biznesmen, Shaqir Alcani, që të tërhiqet nga tenderi ku konkuronin të dy për ta fituar. Fituesi i tenderit nga Bashkia e Tiranës ishte shpallur Myftaraj. Ai së bashku me 3 persona të tjerë e ka kërcënuar vazhdimisht Myftarajn përmes telefonatave dhe mesazheve që nëse nuk ishte dorë do ta vrisnin atë dhe familjarët e tij. Kërcënimet e vazhdueshme detyruan biznesmenin që t'i drejtoi policisë të arrestuarit Algert Alcani, 27 vjeç, Edmir Boci, 37 vjeç, Shaqir Alcani, 62 vjeç, ishin në vazhgim nga policia prej një muaji. Operacioni për kapjen e tyre u finalizua mëngjesin e së hënës. Tre të arrestuarit akuzohen për shtrëngim me anë të kanosjes ose dhunës për dhënien e pasurisë kryer në bashkëpunim. Policia ka sekuestruar në cilësinë e provës materiale automjetin e përdorur nga autorët dhe 8 aparat celular.
Gjukata ka lënë në burgë 7 nga 8 arrestuarit në Durrës dhe Sukt pasi u kapën duke shpërndar drogë të llojit kokainë. Ata kanë deklaruar fillimisht se janë përdorues të drogës, por këto pretendime u hodhën poshtë pasi ata janë filmuar duke ushitur drogë policëve të infiltruar. Te të rinë të cilës shpërndanin drogra të forta në qytetin e Durrësit dhe zonën e Sukthit, u njohën me masën e sigurisë. Për 7 nga 8 arrestuarit, gjykata dha masën e sigurisë arrest në burg. Ndërkohë për 24 vjeçaren, gjykata vendosi masën e sigurisë detyrim paraqitje. Para gjykatës, ata thanë se nuk janë përdorues të lëndëve narkotike, por ky argument nuk e bindi trupën gjykuese, të cilët i thanë se kanë prova të mjaftueshme që ata janë shpërndarës, pasi janë fotografuar duke ushitur drogën edhe policëve të infiltruar. Të të rinë të arrestuan të shtunën pas një hetimi 6 mujor për shpërndarjen e drogave të forta në zonën e Sukthit dhe qytetin e Durrësit. Goni Muça ishte në rolin e furnitorit me kokainë për shtetasit e tjerë, të cilët pasi e blinin atë në bashkëpunim me njëri tjetrin, e shpërndanin në zonën e Sukthit dhe Durrësit, si dhe në lokalet e natës në qytetin e Durrësit. Për ndarjen e lëndës narkotike, ata kishin përshtatur ambiente të posaçme në lokalet e tyre. Kandidati i koalicionit të bashk fitojmë në Elbasan, Luciano Boçi, deklaroi se në Elbasan Partia Demokratike dhe Foltoria nuk rivalizojnë njëri tjetrin, por janë bashk. Boçi ftoi rivalin socialist në debat. Këto deklarata Boçi bëri gjatë një interviste në Tirana Live në ABC News me gazetaren Elisa Gjerani. Kandidati i koalicionit të bashk fitojnë për kryetar bashkie në Elbasan, Luciano Boçi, tha në një intervist për ABC News se ai është kandidati vetëm i opozitës në këtë bashki, ndërsa nuk ka përçarje të antarësisë së PD-s në Elbasan. Ne kemi një debat për simbolet edhe për çështjen e vulës dhe kemi mendime të ndryshme në raport me zhvillimet brenda Partisë Demokratike. Por ajo përçarje do ekzistonte dhe do ishte e ktill nëse do kishte ndarje të Partisë Demokratike në dy pjesë. Ne sot nuk kemi ndarje të Partisë Demokratike në dy pjesë zyrtare, që secili kishte logon dhe vulën e vet. Ndikimi është kaq i vogël sa nuk konsiderohet. Sepse në opinionin e Elbasanit ata e din shumë mirë që unë jam kandidati i vetëm i opozitës, kjo ka ndikuar shumë. Por sa do të ndikojnë sipas vetë Boçit deklaratat e ambasadorës amerikane në Tiranë Yuri Kim për zjarrvënësit e nongratat tek vetë votuesit? Na penalizon. Unë jam njeriu që kam vendosur investimin tim, kam vendosur emrin tim në kandidimin për bashkin e Elbasanit dhe marrëdhënien time unë e kam me qytetarët e Elbasanit, një marrëdhënie besimi cilin unë e kam marrë pjesërisht dhe dua ta marr të plot në atë çka unë dua të bëj për Elbasanin. Përballë kandidatit socialist, Boçi tha se vështirësia përfitore është relative, tekse i bëri edhe një ftesë publike kundërshtarit të tij. Vështirësia gjithmonë është relative e pranishme, por në qoftë se ndërton një fushat tillë me qytetarët, për qytetarët, fushat kapilare, si kurse dhe me elementet e tjera që ka fushata të organizimit takimeve të mëdhaja, besoj që kjo vështirësi fillon edhe zbutet për të konkluduar në një fitore në ditën e zgjedhjeve. Unë e shoh një kundërshtar i cili duhet përgjigje dhe duhet t'jap llogari. E ftoj, e kam shumë miqësore, të vinë debat, mundësisht edhe tek studio jote, apo në çfarë do lloj studio, dhe ne të ballafaqojmë gjithçka që kemi për t'i paraqitur qytetarëve të Elbasanit. Një ditë më parë, Luciano Boçi u prezentua si kandidat zyrtar i koalicionit të bashk fitojmë për bashkinë Elbasan nga Berisha e Meta. Por Roland Bego thot se Foltoria po fuqizon Ilirmetën me strategjinë që po ndjek kandidati për bashkinë e Tiranës për Partinë Demokratike. Roland Bego tha demokratëve të degës numër 15 se përballë kanë vetëm të majtët që janë në pushtet. Roland Beko, kandidati për Tiranën i Partisë Demokratike, i ka përqendruar takimet e tij me demokratët e bazës së kryeqytetit. I fundit është me demokratët e Vaqarrit dhe slogani i tij është zgjidh të ardhmen, zgjidh Partinë Demokratike, për të bërë një distancim nga kandidatët e Aleancës Berisha Meta. Në këtë zgjedhje, përballja jonë është me të majtën, jo me atë pjesë që ka qenë me ne, ndërsa tani, për interesa personale, po fuqizon Ilirmetën.
Ne aliancën e kemi me njerëz të thjeshtë të Tiranës, që po përballen me vështirësitë që vijnë si nga bashkia, por edhe nga kryeministri. Nga takimet me banorët, ndërkohë mori shqetësimet mbi infrastrukturën e zonës, çka i pengon në jetesën e përditshme dhe tregtimin e produkteve përgjithsisht bujqësore dhe blektorale. Sali Berisha tani ka filluar ta besojë seriozisht që jo vetëm do të fitojë zgjedhjet, por do të vinë në pushtet edhe pse ka kundra tij të gjithë ndër kombëtarët, nuk ka parti dhe të vetmin sukses që ka arritur është se ka përçar Partinë Demokratike, por hera e tretë e tij, sipas vet doktorit, do të jetë e treta e vërteta, duke kapur edhe sot majën. Rikthimi i Sali Berishës dhe Partisë Demokratike në pushtet, të themi, kjo rikthimi tretit i do t'jetë më i suksesshmi në histori. Nuk po e krahasoj me politikan, por do t'a krahasoj edhe një herë me rikthimin e Steve Jobs, i cili pasi e larguan nga ndërmarrja e tij, u rikthye dhe i bëri botës dhurat iPodin, i bëri dhurat iPadin dhe iPhone-in. Pra, një rikthim i tretë do të ketë momente kulmore gjithçka në interes të shqiptarëve. Kandidatët e Partisë Demokratike për Këshillin Bashkiak të Vau të Dejës kanë dalë me një qëndrim të unifikuar për të mbështetur kandidatin e foltores për këtë bashki, Zef Hilën, dhe jo Klementina Drinin, kandidatën e Partisë Demokratike zyrtare. Ata e quajnë kandidaturën e Drinit si në kundërshtim me vendimin e demokratëve të bazës atje, duke cilësuar personale. Ne distancojmë nga çdo kandidaturë personale, kujdo qoftë ajo, përfshir edhe të kryetarit të komanduar të Partisë Demokratike të Shqipërisë, përsa kohë kjo kandidaturë është nxjerrë në kundërshtim me vullnetin e demokratëve të bashkisë së Vau të Dejës, thuhet në deklaratën e përbashkët të kandidatëve të Partisë Demokratike për këshillin e kësaj bashkie. Sa i përket votës për këshillin bashkiak, ata bëjnë thirrje të votohet logoja e PD-s. Me kërkesë të Partisë Socialiste është shtyrë shorti për numrat që do të kenë kandidatët në fletën e votimit. Procedura pritet të mbahet përpara të premtes, kur çelët zyrtarisht fushata, por kandidatët kanë probleme edhe me dekriminalizimin për 20 prej tyre. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do ta pasoj topin në prokurori për hetim. Kjo është Sara, përgjegjësia e goglave në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Erjon Veliaj, Pelind Këlliçi dhe kandidatë tjerë të 11 bashkive, këtë të hën i kishin syt tek duart e saj. Ata pristin që KQZ-ja t'i pajiste me numrin që do të kenë në fletën e votimit dhe të fillonin me njëherë fushatën me këtë element identifikues. Por Sara nuk i përzio goglat, madje iku bashkë me to sepse shorti u anullua. Ishte një kërkesë nga profesorët e Partisë Socialiste, mos ishte dikush i avantazhuar për shkak se do të merrte dieni sot mbi vendodhjen e tij në fletën e votimit, pra për 11 bashkitë që ne kishim menduar të organizonim shorti. Me apelin që Komisioni i Sanksioneve dhe Kolegji Zgjedhor të mbyllin sa më shpejt ankimet që janë në proces përpara të premtes që zyrtarisht nis fushata, Celibashi do të merret me ankesat për një tjetër çështje, dekriminalizimin. Teorikisht janë vetëm 3 kandidatë deri në momentin që ne flasim. Që nga viti 2015, që është miratuar ligji i dekriminalizimit, janë zhvilluar 4 palë zgjedhja. Por partit nuk kanë nxjerrë mësime dhe ende sjellin kandidat problematik. Për 14 maj, Partisë Socialiste i akuzohen 2 kandidatë të papërshtatshëm, Qerim Ismailej në Mallakastër dhe Kreshnik Hajdari në Kuçovë. Ndërsa në kampin opozitar, Partia Socialiste kërkon çregjistrimin e Rezartushës, i cili për llogaritë të Sali Berishës kandidon në Shijak. Megjithatë, për të tre emrat, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk mund të japë një përgjigje përfundimtare nëse shkelin apo jo ligjin e dekriminalizimit. Për këtë arsye, ditën e mërkurë, komisioneri Ilirian Celibashi do të kërkojë hetim të thelluar nga Prokuroria e Përgjithshme për këta 3 kandidat për kryetar bashkie, po ashtu edhe për 17 kandidat për këshillat bashkiak.
por këndedimi i tyre do të vazhdoj përsa ko prokuroria do të marrë kohë për të hetuar për ta. Për ABC News nga Komisioni Qendrorisë Zgjedhjeve Esjona Konomi. Në vitin 2022 u hetuan 261 raste korrupsioni në të gjithë vendin, më shumë se gjysma nëse krahasojmë me një vit më parë, por në 5 qytete nuk ka patur asnjë rast korrupsioni, ndërsa mes të hetuarve ka patur edhe 6 shtetas të huaj. Prokuroria e përgjithshme në raportin vjetor të dorëzuar në kuvend deklaron se gjatë vitit 2022, hetimet për rastet e korrupsionit janë arritur krahasuar me një vit më parë. Referuar të dhënave të bëra publike nga 100 procedime penale të regjistruara në vitin 2021, në vitin 2022 u hetuan 261 dosje për veprat penale të korrupsionit, duke shënuar një rritje me 2.6%. Nga ana tjetër rezulton se 36% e të pandehurve janë pjesë e administratës shtetërore, ndërsa pjesën kryesore prej 44% e ze sektori privat dhe 20 prej tyre janë të papunë. Nuk kanë munguar edhe shtetasit e huaj të përfshiru korrupsion në vendin tonë, teksa janë marrë 6 persona të pandehur. Numri më të lartë të dosjeve për korrupsion në vitin 2022 e ka patur prokuroria më e madhe në vend, ajo e Tiranës, me 77%, më pas vin ato të Durrësit dhe Shkodrës me 4.3%, ndërsa prokuritë e Kurbinit, Matit, Përmetit, Pukës dhe Tropojës nuk kanë regjistruar asnjë hetim për korrupsion gjatë vitit që lan pas. Në analizën e prokurorisë thuajse në 80% të rasteve rezulton se është kërkuar masa arrestit në burg, ndërsa 98% të pandehurve rezultojnë meshkuj. Në lidhje me gjendjen gjyqësore, 96% të pandehurve janë të padënuar dhe rezulton se e kanë kryer për herë të parë këtë vepër penale. Qëndrimi të mjeturve për një kohë shumë të gjatë përballë celularëve apo pajisjeve të tjera elektronike dëmton zhvillimin e tyre. Specialistët thonë se kjo i bën fëmijët të kenë një fjalor më të varfër, të jenë të papërqendruar dhe të jenë pasiv. Ata këshillojnë që deri në moshën 4 vjeç të mjeturit të mos ekspozohen as pak përpara pajisjeve të tilla. Telefoni apo tableti është kthyer në mikun e ngushtë të shumë fëmijëve. Por përdorime me orë të tëra i tyre po ndikon në zhvillimin e të vegjëlve. Janë theksuar problematikat e zhvillimit të fëmijëve. Specialistët konstatojnë se pajisjet elektronike po i bëjnë fëmijët të mbyllur në vetvete, të shpërqendruar ose me vështirësi në komunikim. Një fëmijë që është ekspozuar për orë të tëra përpara ekraneve, mund të ketë sjellje të papërshtatshme sepse ai nuk di si të ndërveproj me moshatarët e vet ku shkon në një kënd lojrash, ose mund të ketë një fjalor shumë të pasur, por ai vet nuk di të komunikojë në mënyrë funksionale, nuk shijojnë ushqimin që ata kanë përpara, nuk perceptojnë sasinë e ushqimit që ata do duhet të hanë. Pra, vëmendja e tyre nuk është e fokusuar te aktivitetet e përditshme. Kanë sjellje të papërshtatshme, mund të jenë pasiv në aktivitetin e tyre fizik, por në momentin që nuk janë përpara ekraneve, nuk dinë si të luajnë edhe janë të shpërqendruar në veprimtarit që duhet të bëjnë. Problemet janë theksuar më tepër pas pandemisë së COVID-19. Prandaj këtë vit fokusi i specialistëve në muajin e ndërgjegjësimit për çrregullimin e spektrit autik është tek autizmi virtual, që krijohet nga ekspozimi i gjatë ndaj telefonit, tabletit apo televizorit. Imazhin televizor shikon thjesht ngjyrat dhe zhurmat që dalin aty, tingujt, melodit, por jo ndonjë gjë konkretisht për të kuptuar. Dhe nëse një fëmijë ka një predispozitë të caktuar për të patur çrregullim të spektrit të autizmit, dhe ne e vendosim përpara ekraneve, atëherë ne ja theksojmë akoma më tepër këtë gjë. Mesazhi i psikologëve shkon për të gjithë prindrit. Ne që mi të rriturit të duhet të bëjmë i shok të lojës të tyre dhe t'i drejtojmë në lyra dhe në aktivitetet që ata zhvillojnë. Një fëmijë është akoma i pashzhvilluar dhe papjekur nga ana neurologjike dhe ai ka të vështirë për të kuptuar se çfarë thuhet apo se çfarë do duhet të kuptojë nga ekranet. Dhe për këtë arsye deri në moshën 3 vjeç e gjys 4 vjeç, derisa ai të ketë një pjekuri të mjaftueshme neurologjike të neuroneve të tij, atëherë ai nuk do duhet të ekspozohet përpara ekraneve. Në mbar botën, numri i fëmijëve me çrregullime të spektrit autik është rritur. Nëse para 2 vitesh me këtë çrregullim konstatoheshin 1 në 44 fëmijë, tashmë shifra ka zbritur në 1 në 36. Në Shqipëri nuk ka të dhëna të sakta. Shkaqet e shfaqjes autizmit janë ende të panjohura, por sipas mjekëve, përgjegjës janë faktorët gjenetik, ndërthurur me ato mjedisor.
Flasim për ekonomi, personat të cilët janë të dy punësuar dhe që gjenerojnë në vit 2 milion lek të reja, duhet të bëjnë deklarimin e të ardhurave tek drejtoria e tatimeve brenda datës 30 prill. Më shumë se 74.000 individ duhet të plotësojnë deklaratën e tatimit mbi të ardhurat për vitin 2022. Afati fondit për plotësimin e saj është 30 prilli. Sipas të dënove të tatimeve, janë rreth 16.700.000 tatim pagues me të ardhurat mbi 2 milion lek që kanë detyrimin e pagesës të tatimit mbi të ardhurat. Ndërsa pjesa tjetër, mbi 57.200.000 individ janë të dy punësuar, kategori që u përfshi në këtë skem që për i vitit 2020. Referuar të dënave zyrtare nga tatimin mbi deklaratën vjetore të ardhurave, administrata tatimore arkëtoi vitin e kaluar rreth 9.2 milion euro, 4.3% më shumë se në vitin 2021. Të ardhurat nga ky zë ka një rritje ndikuar edhe nga përfshirja në këtë skem taksimi e individëve të dy punësuar në më shumë se një punëdhënës për të tretin vit radhazi. Për pasaktësi në deklarimin e të ardhurave, informacionet të gabuara apo mos plotësimin e afat të deklaratës vjetore, tatimet parashikojnë gjobë që aktualisht llogaritet në 5.000 lek, por me draftin e ri të tatimit mbi të ardhurat parashikohet që gjoba të ulet në 3.000 lek. Projekt ligji ka marrë miratimin nga Komisioni Përgjegjës për Ekonominë dhe pritet i kaloj së shpejti parlamentit për votim. Vitin e kaluar, detyrimin për deklarimin e të ardhurave personale e kishin mbi 82.000 individ në të gjithë vendin, ndërsa të ardhurat e grumbulluara nga ky zë rezultuan në 8.3 milion euro. Ministra e jashtme e Kosovës, Donika Gërvala, ka hedhur poshtë zërat që flasin për një konflikt me saj dhe kryeministrit të Kosovës, Albin Kurti, sa i përket marrëveshjes së orit. Ministria e punëve të jashtme dhe diasporës, Donika Gërvala, ka hedhur poshtë të gjitha pretendime se ka mos marrëveshje mes listës Guzo dhe lëvizjes Vetëvendosja. Sipas Gërvalës, koalicioni qeverisës është stabil, ndërsa përpjekjet për t'i përçarë në kabinetin qeveritar janë naive. Ndërsa krye diplomatia ka theksuar se është në linjë të njëjtë me kryeministrin Kurti për marrëveshjen bazë të arritur me Serbinë dhe aneksimin e zbatimit. Unë jam pjesë e të gjitha proceseve dhe përpjekjet janë shumë naive për të përpjekur për të na paraqitur si kur kemi qëndrimet ndryshme. Qëndrimet janë të Republikës Kosovës, nuk janë individuale as të kryeministrit, as të kryetarit kuvendit, as ministrës punëve të jashtme. Nuk kam as një përkundrazi, kam përkrahur kryeministrin në strategjinë e zgjedhur. Mirëpo deputetja Partisë Demokratike të Kosovës, Arjana Musliu Shoshi, thosë se kryeministri Kurti po është përfill vazhdimisht ministrën Gërvalla. Ajo ngriti dyshime se ndërmjet partnerëve të koalicionit qeverisës ka mos pajtime të mëdha, sidomos për dialogun Kosovë-Serbi. Unë jam thellë e bindur që zoti Kurti e ka kuptuar që zonja Gërvalla sinqerisht nuk e ka idenë se çka është politika e jashtme. E keni parë që nuk është pjesë as e delegacionit në dialog, e keni parë që nuk ka informata asoj përket vendimeve që i merr në qoftë presidenti as i përfaqësuese politikës të jashtme apo kryeministri, nuk është pjesë asnjë takimi formal. Gërvalla, por edhe deputetët e partisë Guzo që janë në grupin parlamentar televizijës Vetëvendosja, e shënë më të heshtur pas arritjes së marrëveshjes bazë me Serbinë dhe aneksin e zbatimit të saj, duke mos e komentuar të njëjtë. Sot shënohen 24 vjet nga eksodi i popullsisë kosovare që u shpërngulën nga vendbanimet e tyre për të shpëtuar genocidit serb. Qindra mira shqiptar të Kosovës u vendosën në Shqipëri, në Maqedoninë e Veriut dhe në Maltëzi. Sot shënohet 24 vjetori eksodit të shqiptarëve të Kosovës, kur gjatë luftës në vitin 1998-1999, ata janë detyruar nga forcat serbe të shpërngulen në Shqipëri dhe Maqedoninë e Veriut. Pas së kohë mira shqiptarë kaluan kufirin edhe me malin e zi, ndërsa qindra të tjerë u zhvendosën nga shtëpitë e tyre për gjetur strehim në malet e Kosovës. Ata kanë qenë fëmijë, gra dhe të moshuar, të cilët u dhunuan dhe torturuan nga forcat serbe. Rreth gjysmë milioni shqiptarë të Kosovës të dëbuar me dhunë nga forcat serbe u vendosën në Maqedoninë e Veriut. Para hyrjes në Maqedoni, rreth 70.000 refugjat me ditë të tëra mbetën bllokuar në fushgropën e Blacës, pasi presidenti atëherësh Maqedonas, Kiro Gligorov, kishte për qëllim t'i dëbonte në vendet e treta. Kosovarëve të dëbuar që u detyruan të qëndrojnë në Blacë, në qiell të hapur, në 10 ditë të para të prillit 1999, u dolën në ndihmë qindra aktivistë vullnetarë të organizatave të ndryshme. Eksodi apo dëbimi shqiptarëve me dhunë nga vendet e tyre ka arritur kulmin pas fillimit të bombardimeve të NATO-s kundër pikave ushtarake dhe policore të ish Jugosllavisë.
në pikën ku ndodhi katastrofa humanitare, në hanin e Elezit, është ngritur një qendër përkujtimore në cilën qëndronte treni që kishte mbartur shqiptarët e dëbuar me dhunë nga shtëpitë e tyre. Eksodi i shqiptarëve shënohet edhe në Kukës çdo 16 prill. Refugjatët kosovar hynin në Kukës nga pikalimi i Vërmicës, Morinës, ku dhe ishin dhunuar, torturuar dhe masakruar apo zhveshur nga policët serb duke u marrë paratë, bijuterisë dhe çdo send me vlerë që kishin. Dirigenti dhe muzikologu Eno Koço rrëfen 80 vitet me stinguve të muzikës, braktisjes së violinës dhe përqafimin e dirigjimit. Në një intervistë për emisionin Pas Mesnatës, sonte do të mund të njihni edhe disa prej vështirësive të rritjes së artistit pa prindërit e tij, si edhe si e ka shoqëruar gjithnjë hija e sopranos së njohur, mamas së tij Tefta Tashko Koço. Si është jeta e një muzikante? Është e ngarkuar, vazhdimisht, në qoftë se do t'i përkushtohesh, do të thuash, të jetën. Se duhet punosh shumë, duhet punosh që në fillimet fare, që kur mëson një instrument, në rastin tim violina, punon edhe nuk e di sa rezultat, do më thënë, mund të kesh në jetë. Në rastin tim konkret, unë e fillova me violinën, punova një jetë tërë në violinë, mbarova dhe shkollën e lartë me violinë, vazhdova pasaj të punoj 6 vjetë në opera si violinisë, më vëm punova dhe 6 vjetë të tjera në liceum artistik si pedagog i violinës. Pra një jetë me violinë dhe nuk mund të them që gjeta vetë vetën, mbas violinës, një moment saktuar, vendosha kur isha në teatrin e operës që bëjnë dhe tyrën e violinistit atje. Dhe koncert maestar? Në 2 vjetë dhe fundit ishin koncert maestar, po. Dhe atje mi pi kjo dëshira e dirigjimit, po. Kur ndanë skenën me djalin tuaj, Gent Koço, violinist shumë i talentuar, dhe një pjesë e cila ishte dhe homazh për gjyshin e ti dhe për mamën tuaj, për sopranën e mirë njohur Tefta Tashko Koço, është emocion besoj i veçantë. Ajo është thjesht një vepër shumë e njohur e ashtë sonë, dhe neve, kujton të, do më thënë, është poem shumë e ndjerë, do më thënë, një poem, tamam si që janë poemat, për është një poem sentimentale, kështu edhe që kompozitori është francez, lidhet pak me studimet e në nësime dhe në Francë, me të tjera ngjarje me Francë, dhe sill, si thua, një evokim të asaj jete. Ishte gjithçka e përgatitur për një zare edhe për sot, për më tepër ju ftoj të klikoni në webin ton abcnews.al për të marrë atje zhvillimet më të fundit, sigurisht të përdisuara në kohë reale për gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë, e pashtu mund të na ndiqni edhe në valët e radios 105 FM. Në orën 16 do t'jeni me kolegin Linda Karadaku, qëndroni në ABC.